Në fund të të torrit të vitit 2023, qeveria Kosovës kishte marrë vendim që të ndahet një shumë prej 1.600.000 euro për ndërmarrjen Trepqe. E vetëm 2 muaj para këtij vendimi, Trepqe SHA përfitoi 1.13 milion euro nga Ministria e Ekonomisë. Të gjitha këto mjetë u ndanë në momente kritike për ndërmarrjen, kur nuk ishte mundësi financiare as për pagesën e punëtorëve. Por, sa ka qenë shuma totale ndarë gjatë 3 viteve të fundit nga Ministria e Ekonomisë, tash disa ditë nuk kanë dhënë një përgjigje. Derisa Ministria hisht kritike ndaj kësaj forme, u shprehet ish kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës Safet Gërxhaliu. Mund të rimëkëmbet Trepqa me infuzionin financiare, duhet personalizëm, duhet planifikim, duhet menegjim, sepse të gjitha këto miliona që po investohen vetëm për të shëruar aktualitetin, por jo për të ndjelur Trepqën drejt ardhëmëris. Duhet edukim, duhet teknologji, duhet definitisht fuqi e re e cila do të kthej reputacionin Trepqës. Se këto investime nuk ndimojnë rivitalizimin e kësaj ndërmarje që dikur kishte namë në Kosovë, e thotë edhe ekonomisti Adhurim Haxhi Musa. Rabllitimi i Trepqës kërkon një qasje tjetër nga institucionet përgjegjëse të Republikës Kosovës. Ajo nuk mundet me ungrit në vendin ku aso i takon, pa një strategji gjithë përshirëse, përshkak se aktiviteti i saj ngërthen shumë sektor tjerë të ekonomisë, po ashtu edhe qoqnis të edukimit edhe qëndëtsis. Prandaj këto mjetë, sa miliona që ipën tashti nga kjo qeveri, po edhe në kalumën janë vënë. Në shkurt të 2023-s, Ministri i Ekonomisë Artana Rizvanulli njoftoi se ekzekutivi qendror mori vendim për një kredi për Trepqen në shumë prej 20 milion eurosh, me të cilat parashihet të bëj rivitalizimi i ndërmarrjes. Por një vit pas, kjo ende nuk është realizuar.